Nga divani një shtëpie me qëra në zonën e Alidemit, Marina Genkina, po ndjek me kërshëri, deklaratën e presidentit të saj. I veshur me rroba ushtarake, Vladimir Zelenski është prej 2 vitesh njeriu më i dashur për Ukrainasit, por për Marinën, e cila prej 2 vitesh jeton në Shqipëri, të dëgjonte presidentin e saj nga Tirana, ishte diçka jo e zakont. Marina, teksa dëgjove deklaratën e Zelenskit nga Shqipëria, çfarë ndjesish përjetove? Por është mirë sepse për mua është ka pak Ukrainë është këtu, pa tjetër ishte mirë për takimi, për pa tjetër është. Prezidente, jam i lumtur që ai bën, po, ai vjen edhe këtu, edhe në Europë, sper të gjej, po, ndihmon për Ukrainë. Marina la pas jetën e saj në Kharkiv të Ukrainës, qyteti që u sulmua nga të parët nga agresioni rus. Së bashku me djalin, gjetën stre në Shqipëri, ndërsa baba i tij jeton çdo ditë në Ukrainë, tmerrin e luftës. Marina iku 10 ditë pas fillimit të bombardimeve dhe aventura e saj u ndal në Shqipëri. Megjithse kanë kaluar 2 vite, për të gjithçka duket sikur ka ndodhur dje. Unë kujtoj kjo për të gjithësi ta mendoj, sepse ne kemi fjetur, dëgjoj shpërzimet. Unë u zhova, marrë djale, a unë jetohëm prinderit, i ne shkojmë për zoma prinderit që unë folë zhohimi sepse ka filluar lufta. Rrugën e Shqipëri ishte shumë gjatë, 4 ditë, si zakonisht në nga Kharkiv dhe Tirana është 2 gjusëm orën e avioni. E kjo morë 4 ditë, kuptova që nuk do të shkojnë në zgje për pache, për mirë. E unë duhet të marrë djale nga kjo riskë. E ishte shumë vështirë të le prindërit i të le Ukrainë. Marina është informuar me gjithë çka ndodh në qytetin e saj, edhe pse situata është ende kritike, ajo ka besim se Ukraina një ditë do e fitoj luftën. Konflikti duket se do vazhdoj gjatë dhe javët e fundit rusët kanë avancuar, por ajo thot se njerëzit atje vazhdojnë të besojnë te Zelenski. Dëshiroj t'ju falenderoj juve, njerëzit e Shqipërisë, popullin tuaj. Të gjithë qytetarët e Shqipërisë për mbështetjen e sinqertë dhe të plotë që ju na keni dhënë ne, vendit ton, Ukrainës, popullit ton dhe gjithë mbështetjen që ju jepni drejtësisë në Europë. Ju falenderojmë edhe për të gjitha paketat me të cilat ju na keni mbështetur. Ne duhet të mbijetojmë, kjo do të thotë që çdo gjë që ne kemi vendosur, çdo gjë që ne kemi kërkuar duhet të vinë në kohë. Kjo është iniciativa më e madhe dhe më e rëndësishme të gjithëve, vetëm të na japin në kohë. Nëse kanë marrë vendimin të na ndihmojnë, është e rëndësishme të përgjigjen një pyetje. Do qëndrojnë krah nesh apo jo? Shumica e njerëzit nga Ukrainë besojnë në Zelenski e ne mendojmë që ai bën të gjithë çfarë mund, ndoshta më shumë. Për ne, për Ukrainë, që ai nuk kalen Ukraina, edhe ai me të gjithë zemrën në Ukrainë. Marina falenderon Shqipërinë që e strehon dhe po e mbështet Ukrainën në konflikt. Megjithse duket se është përshtatur shumë, thotë se zemrën e saj e ka lënë në Kharkiv. Unë mund të them që ne duam du shumë të ekzehet në Ukrainë. Por nësë të shohë realistik, unë do të shohë në momenti kur do të fitojmë. Qfarën kam këtu? Do të shohim, vetëm Zoti i di çfarë do të jetë, por ne duam për tjetër të gzehet në Ukrainë. E presim kjo momenti ku shkojmë në Kharkiv, ndjem kjo aroma qyteti.